Jemi rikthyer sërish në studio dhe kujdesi për shëndetin është primar. Sigurisht që kujdesi për shëndetin nuk do të thotë vetëm për shëndetin e brendshëm, që ne mund të shkojmë tek mjeku edhe të marrim ato këshillimet për organet kur kemi dhimbje apo shqetësime, por një ndër problemet kryesore të njeriu është edhe aparenca, që përkthehet edhe në cilësin e pamjes edhe të lukurës, është vërtet e rëndësishme si organi më i madh i trupit ton. Abuzohet në nivele të ndryshme, përsa i përket trajtimeve, le ta quajmë në kushtet e shtëpisë ose jo profesionale, kështu që ne sot kemi marrë përsipër të këshillojmë se cilat janë trajtimet e duhura edhe në shtëpi, por nën këshillat e profesionistëve. Asgjë nuk duhet jetë si nisëm individuale, pa menduar mirë se cilat mund të jenë ndonjëherë dhe pasojat. Niseni për të bërë një gjë të mirë me lëkurën tuaj, për ta mbajtur atë të shëndetshme, por mund të ndodhë që ta abuzoni. Kemi zgjedhur sot të këshillojmë, pra sikurse Klevisi e tha, në kushtet e shtëpisë, por edhe në aspektin profesional, që duhet të jetë pika më e fortë. Ndaj un kam kënaqësinë që në këtë javë të mund të kemi prezente në këtë javë të parë të vitit të ri, zonjën Vasilika Selaj, mirë se vjen dhe kënaqësi që të kemi prezente në këtë studio për të këshilluar kësaj herë edhe për gabimet të cilat vetë ne ndoshta pa koshiencë mund t'i bëjmë në kushtet e shtëpisë ku bëhet fjalë për kujdesin ndaj lëkurës, apo jo? Është shumë e saktë që një pjesë e mirë e njerëzve marrin këshilla individuale për t'u trajtuar në kushtet e shtëpisë, nëse do ishte kaq e thjeshtë, nuk do ishte një industri gigante që merret me këtë, nuk do ishte mbrapa kësaj industrie një plejadë e madhe shkencëtarësh, dermatologësh, kimistë, të gjithë që i studiojnë. Sepse në momentin që ne themi është një bim mjekësore, do thotë që ajo merr përsipër të bëjë diçka dhe ti atë në mënyrë individuale nuk mundesh, zot, e para nuk ke ato laboratore gigante në shtëpi që ti të kalosh në sit atë që duhet të marrësh. Atë që vlen. Pra. Atë që vlen, sepse jo e tër bima ose e gjitha vlen. Ka vlerën të krënja, ka vlerën të gjethja, të kërcelit, të klulja dhe kështu zbërthehet e gjitha dhe merret ajo pjesë e dur. Në kushtet e shtëpisë nuk e ke të mundësi. Ka shumë që dëgjojnë ose këshillohen nga njëri tjetri, kam bërë këtë, kam bërë atë, dëgjoj shpesh që më thonë edhe në klinikë, kur vinë që thonë, unë përdorë thotë sheqerin, mjaltin, edhe kujtë unë se të shpërzinca, që në këtë moment i them unë një minutë stop, ti përdorë sheqerin, ose ndoshta përdorë, po themi kripën, më thonë ajo është kristalore, dhe ajo nuk është sferike që luan rolin e eksfoliantit, ajo duhet jetë në formën e sferës, që të rotullohet mbi lëkurë, që të marrë qelizat e vdekura, por jo ta gërvishi lëkurën. Ajo nuk e gërvish se e bëri një herë ose dy herë në shpjeg, por nëse e vazhdon atë rutinë vazhdimisht, do të ndodhi si një kemi një xham, një qelç të pastër dhe mbas disa vitesh ti nuk e shikon më atë, ai është vidha viza. Është gryer, bravo. Shumë interesante. Është vërtet kjo, sepse eksfolienti kur dhe un ka stil e them eksfoliant për fytyrën, nuk e them scrub. Scrubi nga vetë fjala është më i ashpër. Më ashpër zakonisht po ta shikoni dhe në paketimin body scrub, thot ajo, për trupin dhe kuptohet. Dhe asnjëherë nuk thuhet scrub për face scrub, absolutisht. Unë ndaj nga anglishtja. Ne në përgjithësi e quajmë që është po i quajmë një lloj zmerilues, po është fjalë shumë e ashpër, po ta përkthesh për lëkurën. Dhe themi exfoliant, domethënë ex që nxjerr qelizat e vdekura. Dhe në këtë moment kur ti i bën këto përzierje në kushte shtëpie, sado të veproj mjalti dhe të tresi kristalet e sheqerit apo të kripës, nuk e di çfarë përdorin, nuk arrin dot. Ti vetë e ndjen atë që edhe një pjesë e mirë të sa mirë që e fërkohet edhe ndjen që ka bërë punën. Shoj një efekt të momentit, të momentit, por që mund por nuk e kupton, nuk e kupton më mbrapa. Bëjnë pastaj vezën, gjitha këto në kushte shtëpie, unë po flas për realitetin ku jemi në vitin 2014, janë përdorur gjërësisht para viteve 90, kur në vendin tonë nuk kishte absolutisht kishte produkte. Kishte një mungesë të theksuar. Një totale, për të thënë, tre copë produkte kanë gjithë. Kanë qenë gjitha që nuk ja vlenu t'i përmendë sot, dhe njerëzit se cili përpiqesh e të bëndë, po sot në këto kushte, pastaj ka dhe informacione që edhe në televizor dalin që flasin për kushtet e shtëpisë. Ok, do thosh Vasilika, që jo të gjithë kanë mundësin të blejnë produkte që kushtojnë ose nuk kanë, por industria ka nxjerrë për të gjitha shtresat, për të gjitha nivelet, dhe ti të paktën të marrësh një këshill profesionale, se çfarë duhet të bësh, pastaj je ti ajo vetë se çfarë vendos të bësh. Unë jam në rolin e një këshilluesi, të një rekomanduesi që të them çfarë është e mirë dhe çfarë është e keqe, informacionin e shoqit çdo njeri vetë. Pastaj nëpërmjet kostos mund të zgjidhësh edhe ato që ti mund ta përballosh për të paktën të dedikohet të ndaj lëkurës tënde. Bravo, apo jo? Por të paktën të bësh rutinën minimale, të përdorësh një pastrus për tipin e lëkurës tënde, do thuash përdorim sapunin. Nga vetë fjala sapuni ka shumë
dhe ti gryrse në lëkurë dhe atë e ndjen në momentin që ti lahesh, lëkura mblidhet më një herë. Dhe thotë nuk është e ndjem të kontraktuar në fakt. Dhe ti në momentin që nuk vendos tonikun, nga vetë fjala tonik që ai tonifikon lëkurën dhe e balancon pH-in e lëkurës dhe pastaj vendos një produkt, po themi një krem, një hidratus në gjuhën po flas në gjuhën popullore, nuk për ta kuptuar, më mirë, nuk ka rëndësi vetëm për të ndjerë lëkura mirë, pastaj kur ti dëshiron që vërtet të marrësh një kujdes profesional që të përdorësh më të mirën kozmetika dhe para medikale i ka të gjitha. Ke mundësi të zgjedhësh. Ke mundësi të zgjedhësh, por jo të krijosh në rutinën tënde një hapësirë të madhe pa u kujdesur fare. O, thot i fus, thot një sapunë dhe një ujë në mëngjes dhe jam në rregull. Okej, do ta paguash pak më vonë këtë lloj neglizhence. Do të ndihet. Do të ndihet ajo. Kam dëgjuar sepse un faktikisht në pozicionin që jam specialiste, un nuk filloj bëj atë lëkurën e kastravecit apo të pjeshkës apo merret gjitha. Një njëri që e kupton që në momentin që i përdor ato, ndjen ca pickime, ca ngacmime, do thotë që nuk mund të jetë e gjitha e vlefshme. Bashkë me vlerën ti merr dhe antivlerën në lëkurë. Duhet të marr parasysh kjo gjë. Duhet të marr parasysh. Në përgjithësi këto këshilla japin njerëz që merren me to, po themi përgatitjet individuale popullore, po unë nuk i jap, sepse unë e di shumë mirë çdo të thotë. Vërtet në produktet që kalojnë në sitën e laboratorëve kanë dhe ekstraktin e trangullit, kanë dhe ekstraktin nga fara e pjeshkës, që ne nuk arim do të ta marim, por ajo është përzjedhur dhe ty të ka ardhur. Pra është testuar, është kombinuar midis të gjitha këtyre produkteve? Kalon një test dhe unë pa u futur në detaje, testi që kalohet në atë fushë ku unë punoj, është kalon në tre laboratore individuale që nuk kanë lidhje njëri me tjetrin dhe sikur tek një person i vetëm të japi një indikacion, ai produkt nuk del në treg. Dhe për testohet normalisht në lëkura problematike dhe nuk testohet në një lëkur që është normale që nuk ka problem. Dhe ajo stop thot, kjo ka diçka që nuk shkon. Ndoshta ndodh kjo zonja Vasilika edhe për faktin që sot gjerësisht në të gjithë Shqipërinë shohim parukere, individ të cilët merren le të themi me estetikën e flokëve, të grimit, të cilët marrin përsipër të bëjnë estetistin apo dermatologun, duke mos e kuptuar që një estetist profesionist dhe një dermatolog është një mjek dhe nuk mund të jetë një njerëz i cili merret me flokët apo me grimin që quhen make-up artist apo të tjerë. Kështu që sa herë ose sa shpesh tek ju vinë dhe kërkojnë këshillim për të kuptuar që sa do të din apo për të marrë të gjithë këto ekstraktet nga element original të papërpunuar që juve nuk e këshilloni, sa shpesh shihni abuzime që mund të marrë këshillime nga parukeria e lagjes edhe pastaj vinte kjo? Shumë, un kam patur një rast para disa vitesh që një vajzë shumë e re ishte dhe vjen ajo, kam përdor thot një dy po i quaj un vazo të vogla që nuk kishin të shkruajtur absolutisht se çka kishin, thjesht po themi hidratus ose thjesht, dhe kur erdhi ajo ishte fati asaj që dikush e solli. Lëkura saj ishte, po t'ja vinje duart, ishte 20 grad temperaturë. Ishte komplet e kuqe. Dhe pastaj ka marrë shumë urime më mbrapa, sepse unë arrita ja stabilizova djegjen. Dhe thash, po pse ke bërë sa shëtije dhe një vajzë, do të thonë që kishte një farë, po, ke një lloj informacione. Po e përdori ta një shoqja ime, tha, dhe asaj ja bëri ta xham, tha lëkurën. Po xhami ke ty, thash, si përkthe, ti po e djeg lëkurën. Ishte 21 vjeçë. Dhe nuk i përshtatet absolutisht me lëkurën e saj. Po ku e ke gjetur? Ajo e përdori ta, po ti thashë lexon këtu, nuk thot në një, unë këtë jap si këshill për të gjithë që na ndjekin në këto momente. Kur marrin një produkt dhe nuk ka një informacion të përbërësve, apo nuk shkruan, nuk ka një thjesht thot hidratues. Po çka ka? Shof dhe popullore, të bëra nga këta individ me produkte popullore. Produkti serioz, kompania serioze që e prodhon, është e detyruar të shkruaj përbërësit poshtë. Është detyruar. Në një moment që unë marrë diçka, po them, thjesht po marrë të gotën ujë dhe shoh këtu në që unë nuk e pi, sepse nuk e di nga e ka origjinën. Dhe ajo përkthehet te ke dikush që ja ka këshilluar i ka bërë mirë, ty të ka djegur, sepse nuk është por unë do të them dhe një tjetër, që është më se e vërtetë dhe problematike, marrin përsipër shumë tek neve që të marrin pozicionin e një këshilluesi, të një estetisti dhe bëjnë pak nga të gjitha dhe asgjë. Abuzohet pak me këto për hirë të së vërtetës, me statusin e estetistëve. Unë kam raste të pafundme që njerëzit drejtohen edhe kur vinë për të parë, vinë me një lloj frike se çfarë do të ndodhi me mua. Dhe kur thotë, nuk do digje mund, thotë, nuk do të rri thotë 2 javë në shtëpi apo. I them, ku po shkon? Ti nuk po shkon, ti po vjen në estetik, ti po vjen që të vish edhe të bësh më e bukur se ç'je. Po jo të kalosh në këto. Dhe stepet, nga kjo sepse janë
përdorin përqindje acidesh shumë të larta, që besoj se dhe juve i dini, dhe ato në moment, unë do them një gjë, në një moment të caktuar, kur përdoret një lloj peeling në salon dhe shkon deri në pH-in 3.5, poshtë pH-it 3.5 nuk ka më garanci për lëkurën, lëkura digjet. Ndoshta përdoret shumë nga dermatologët kjo dhe unë absolutisht nuk kam kundra, është pjesa e tyre ato që merren, por unë jam për t'i thënë, mos e bëni, sepse nuk është e lejushme. Po që se digjet do të rigjenerohet lëkura, po sa do që të rigjenerohet, gjithsesi shkatrohet rrjeta e kolagjenit dhe elastinës. Pretendohet që bëhet rinovimi kështu i një lëkure të re, e cila pretendohet jetë më e freskët. Dhe gabimi tjetër shkon, ok, ti e bëre këtë, po ti duhet marrësh për sipër që ati personi, ashtu si kurse mjeku nga spitali kur ti të nxjerr nga një mundje të jep ilaçet që ti të kurohesh, do edhe në shpitit kurosh, ta kurosh të lëkurti, po jo të rish ti të presesh të bjeri lëkura. E shoj mas fish këtë, në fakt, tek të gjitha grup kjo është totalisht e gabuar. Madje kam parë se më vjen ndërmend, domethënë femrat të cilat e kanë pasur këtë lëkurë si të djegur, por që pritet të rregullohet pas këtij traditshit të famshëm të rënies së lëkurës. Në fakt kjo bëhet kudo, bëhet, po themi edhe jashtë kufive tan. Por duke u bazuar në seminaret dhe në që unë bëj, kjo është e deklaruar nga presidenti i firmës që unë punoj ta. Bëhet poshtëpalishme në bazë të kushteve, në bazë të Komiteti Evropian që ka përcaktuar. Dhe ai tha, në momentin që bie pH-i lëkurës poshtë 3.5, aty nuk diskutohet. Ka një problem. Ka një problem. Ton lëkura zbutet, zbutet dhe lëshohet. Do thotë që dopsohet? Dopsohet. Po u prish rrjeta kolagjen, elastin, acidi hialuronik që e lidh, që e mban kompakte. Dhe ne themi në momentin që vdes kolagjeni ai nuk rigjenerohet. Është i parë rigjenerueshëm. Unë po flas për një rast, për një rast po themi në ekstrem. Që të mos të bëhemi obeze dhe bëhemi obeze. Ashtu është dhe për edhe për lëkurën ashtu është. Ti duhet të përzgjedhësh, nuk ke mundësi gjithë gamën, po të paktën një po ta marrësh saktë. Të paktën të ketë vlerat e veta, ky produkt që ne përdorim. Të ketë vlerat e veta. Është e vështirë. Megjithatë, një kujdes i detajuar duhet të bëhet me ju, ekspertët. Çfarë ju këshilloni që këta njerëzit të cilët janë edhe të fiksuar për të kujdesur pak më tepër se sa duhet për lëkurën, për të patur një lëkurë sa më të shëndetshme dhe rrezëllëse në shtëpi, çfarë mund të bëjnë ose le të themi një njeri që vjen tek ju dhe dëshiron dhe thotë zonja Vasilika më këshillo, çfarë unë duhet të bëj në shtëpi për lëkurën time? Këshilla e parë është që kur vjen ai konsultimi, pari është. Do konsultohet. Gjë e rëndësishme. Më e rëndësishme. Pa konsultimin unë nuk mund të them çfarë mund të bëj. Por, në kushte shtëpie është shumë e kufizuar. Dhe në kushte shtëpie do të them unë nuk përcaktoj se çfarë, por duhet të marri, jo të marri vezën nga frigoriferi, apo të marri ti bëj vetë. Ato unë nuk i... Nuk i jeni për të qarë. Nuk jam për atë gjë. Mund t'i bëjnë, mund t'i jetë për momentin e kënaqur, por unë po ta thosha nga ana profesionale, pasta i bje që unë të mohoja gjithë atë shkollë që unë kam bërë. Dhe atë që ti ke studiuar dhe e vërtetom sot me argumentet forta për të reguar se çfarë ndodh. Dikur, po tha, them në vitet 80, ndoshta të verdhën e vezës, sepse na thoshin e përdori edhe unë, por kur e kuptoj sot që atë kur e vendos, ajo ngrin në fytyrë, dhe kur ti fillon do që ta levizësh, nuk arrin dot se çfarë ndodh me lëkurën, edhe në momentin që lëkura mblidhet në këtë mënyrë ti e ke dëmtuar. Ose ta tërheq lëkurën, ta tërheq plotësisht, ajo dhe ti do një lloj lëvizje që ta bësh, ajo në fakt luan të rolin e një eksfolienti. Edhe eksfolient më i mirë është kjo, se sa ajo me kripën dhe me sheqerin dhe me këto tjera, të pak të në ajo nuk... Pra, brënda popullorëve, zjedhim këto, po, të pak të në ajo nuk ishte... Ke qenë më të vogë. Po, nuk ishte atë kokrisën që të dëmtonte. Kurse, por gjithse si prap kur e mendoj që gjitha ajo që shkonte në lëkurë dhe bëshë lëkurë asë një peshqirë që shtrydhej, e dëmtonë. Në mënyrë individuale njerëzit mund ta bëjnë, po jo ta këshilloj unë si profesioniste. Thash, më mirë të le të zgjedhin diçka që nuk i kushton shumë, sepse do të them edhe këtë pse po them një diçka që nuk i kushton shumë. Të paktën produktet që janë në tregun e gjerë, në mass market. Një nga kushtet që ato të dalin në treg. Kjo është në bazë të Kongresit Amerikan, jo, është në bazë të Kongresit Amerikan që është Food and Drug Administration që ka përcaktuar çfarë është ilaç dhe çfarë nuk është ilaç. Dhe midis shumë pikave të listuara që një produkt të dalin e treg, thot, një, ajo është, sepse atë duhet ta theksoj, thot, që një produkt të dalin e treg duhet të jetë i provuar që nuk vepron, nuk ka as një loj efekti në stratum cornum, do të thot që nuk ka efekt në shtresen e lëkurës, din ato që me dëgjojnë, dhe sepse nuk është i dëmshëm, nuk do t'i bëj shumë mirë,
por nuk do ta dëmtoj. Do veproj gradualisht, pra. Jo, do veproj, do ta hidratoj, po themi lekurën, por nuk do ta dëmtoj. Kurse kur vim te edhe këtu tek ilaçet, dhe që quhet drugs. Dhe çfarë do lloj tiqesh kur thot përbërës aktiv, ajo një ilaç. Dhe një nga kushtet për të dalë në treg, ky lloj rrugë duhet të provojë patjetër që ka një veprim në rresën e kushtratën kornë. Në momentin që vepron ilaç, në momentin që nuk vepron, s'është ilaç. Thjesht është një mirëmbajtje e një lloj gjendjeje. Okej, ai që nuk e ka mundësi për këtë që thash unë të dytën, le të bëj të parën, të paktën ta hidratoj lëkurën për mos ta dëmtoj. Kjo është shumë e rëndësishme. Mos ta dëmtoj. Besoj se këtë informacion pjesa më e madhe nuk e kanë, nuk bën këtë ndarje, madje të gjitha i përfshijmë në të njëjtën kategori, në formën e atyre që veprojnë dhe nuk din të bëjmë këtë ndarjen e mirëmbajtjes sërish me produkte dhe efektet që duat të kemi me ato të cilat kanë përbërë ilaçe. Minimalja që mund të bëjë një person është thjesht po themi, edhe unë e theksoj dhe do vazhdoj ta theksoj sepse në momentin që ti merresh do të kujdesesh për lëkurën e tij, thjesht vendos një krem. Jo, po bën me mënyrën e gabuar. Një larje, një tonifikim dhe një hidratim është fundamental, është bazë. Nuk po themi të tjera, të tjera, të tjera. Por edhe kjo duhet bërë në këshillimin e specialistëve se si cilat janë produktet larëse të cilat ndihmojnë për lëkurën, cili është kremi që ju duhet të përdorni. Sepse marrin produkte, marrin produkte të gabuara, vinë mas një farë kohe, thot më kanë dalë si të bardha në lëkurë dhe personi që i ka marrë këto, po themi, ka lëkurë të ndyrshme dhe ka marrë një produkt për lëkurë të thatë, normalisht që do t'i grumbullohen të bardha sepse nuk absorbohet nga lëkura. Dhe ajo pastaj ka një procedurë që duhen hequr, që duhen pastruar, ka futesh në tjetër linjë ose merr një produkt të gabuar. Dhe ti thua, "Uaj, produkti nuk bënte." Nuk është puna se nuk bënte, po ti e ke marrë në mënyrë individuale, nuk është këshilluar. Ka shumë rëndësi të këshillosh, të paktën të marrësh një kulturë, po i them minimale ose në çështë do të maksimale ne normalisht që e japim për një njerëz që do të kujdeset. Pastaj me që se jemi dhe në stinën e dimrit, nuk e din base jo. Jo, pa tjetër, jemi në stinën ku duan këshillojmi, çdo stin kërkon të reja të veta, apo jo? Pa diskutim, me që se jemi në stinën e dimrit, por them që këtë vit ne jemi deri tani jemi edhe me fat që nuk po bën në një dimër. Do jetë ftohtë ato të natë. Për ato që duan të kujdesen dhe që ta bëjnë kujdesin e plot, pa diskutim, siç ne vishemi me palto, me xhupa, me gjitha edhe lëkura kështu do shtresat e veta. Serumet janë të padiskutueshme që duhen të përdoren dhe gjej rastin të shpjegoj, serum jo me injeksion, por është produkti, po e themi strukturat është e lëngshme dhe vendoset në formën një serumi. Në formën një serumi në lëkur dhe ajo do shoqërohet me një krem në sipërfaqe sepse kremi, vetëm kremi nuk arrin dot ta mundi agresionin atmosferik. Dhe mos harojmë, kremi gjithmonë qëndron në sipërfaqe dhe nuk arrin dot të ndëpërtojnë ato stresat dhe ato nivele, kurse serumi është i pari që shkon. Pastaj nuk po futem ke ampulat, ke... Kur duhet përdorë serumin në... Bas tonifikimit. Bas i jelarje tonifikuar, do vendosësh një serum, po themi, gjithmonë për tipin e lëkurës, që ta ushqesh lëkurën dhe në thelësi, që ajo të ketë, që ta arrisi kapacitetin vetë riparues. Gjithë lufta është, jo thjesht ne të shtojmë, por të rrisim kapacitetin vetë riparues të lëkurës, sepse lëkura... Ta stimulojmë, pra. Trupion ka generatorët e vetë të pa fundën, por vetëm ne duhet t'i trajtojmë ashtu siç duhet. Në momentin që ti vendos serumin, vendos një hidratues dhe do të thosha megjithëse jemi në dimër, mos ta injorojnë përsëri mbrojtjen nga dielli, sepse mbrojtësi nuk është thjesht vetëm nga dielli, por është edhe nga agresioni atmosferik. Nga atmosfera që ne përballemi. Në fakt kur flasim për lëkurën në këtë pyetje të fundit zonja Vasilika, nuk kemi dallime meshkuj dhe femër. Absolutisht jo. Dhe është shumë konsekuent në atë që kujdeset. Janë më strikt pra në rregullat që duhen ndjekur. Ka të tjerë që janë indiferent plotësisht. Ka. Por ajo pjesë që kujdeset është shumë interesante dhe mua më pëlqen sepse të ndjek me shumë pastërti dhe me shumë cilësi në ato që ti i thua. Dhe e ka të bindur që atë që i ke thënë ti është ashtu dhe janë shumë ndërkohë në femrat jemi pak dyshuese, e nisim me vullnet dhe me dëshirë dhe devijojmë rrugës. Nuk duhet ta bëjmë. Është realiteti. Biseda e sot me zonjën Vasilika është një tërheqje veshi për juve që nuk dëgjoni kollaj. Edhe për juve meshkujt që tregojnë indiferent. Jo, jemi njësoj. Për të gjithë pa diskutim, kjo vlen për gjitha grup moshe, për zonja, zotrit, për edhe për të rinj, të cilët sa më herë ta nisin këtë kujdes apo jo? Më të fituar janë. Aq më të fituar janë dhe ndoshta më pak obligime do të kemë për të mirëmbajtur lëkurën. Na ka dhënë disa informacione të cilat dhe vetë ne nuk i dinim në lidhje me këto produkte dhe me këtë gabim në mënyrë të vazhdueshme që bësh, që bëhen nga të gjithë ne. Falenderojmë shumë zonja Vasilika për punën që bën në përditshmëri, por edhe për prezencën tënde në studio. Kishte kënaqësia ime. Vit të mbar dhe punë të mbar. Edhe juve. Të dashur miq, shkojmë në publicitet, rikthehemi pas pak.